Përshëndetje, mirë se vini në Okult me Avokatin. Unë jam Artan Gjuzi, avokat Artan Gjuzi, dhe sot do të flasim për një temë që në fakt ka shkaktuar shumë dhimbje dhe ndarje brenda familjeve. Konflikte, do të flasim për konfliktet mes trashëgimtarëve. Konfliktet që lidhen me pronësinë. Në fillim, para se të fillojmë, do doja të falenderoja, gjej momentin pra të falenderojmë Zotin Cako dhe sponsorët tanë që na mbështesin, që na japin këtë mundësi që të zhvillojmë, të bashkë bisedojmë me ju tema kaq interesante dhe kaq delikate, janë të pranishme në gjithë jetën tonë, në gjithë vendin tonë. Do doja të falenderoja gjithashtu edhe të gjithë personat që na shkruajnë, që marrin guximin, dajnë me ne momentet e tyre, problematikat e tyre, dhe do doja t'ju kujtoja edhe një herë që jemi këtu për t'i ardhur në ndihmë të gjithë këtyre personave, të gjithë personat e tjerë që kanë problematika të ngjashme me temat që ne zhvillojmë në këtë emision, dhe ndaj mos nguroni të na bëni subscribe në kanalin tonë, në kanalin tonë Okult me Avokatin. Të gjithë mendimet, këshillat tona janë dhe do t'jenë gjithmonë falas për ju, për t'ju ardhur sadopak në ndihmë. Do të fillojmë sot me, siç e tham, konfliktet mes trashëgimtarëve. Trashëgimia shpesh nuk është thjesht vetëm një çështje pasurie, por është një çështje edhe shpirtërore. Dhe siç ndodh shpesh, një copë tokë, një shtëpi mund të shkatërrojë marrëdhëniet që në fakt duhet të jenë të përjetshme midis familjarëve. Shikojmë këtë fenomen që është në rritje në vendin tonë, këtë fenomenin e ndarjes të pronës mes trashëgimtarëve, i cili shpeshherë agravon, krijon ose lind konflikte që ndoshta dhe do të ngelen përjetë ose s'do riparohen përjetë. Në këtë episod do të shqyrtojmë jo vetëm konfliktet, por edhe arsyet pse ato ndodhin dhe si mund t'i parandalojmë këto konflikte. Do të flasim do të sillim përpara jush shembuj real që ndodhin në gjykata, në jetën e përditshme, në punën që ne kryejmë për ditë, shembuj nga individ të ndryshëm. Për të kuptuar se si ndodhin këto konflikte, duhet të fillojmë në fillim nga baza, për të kuptuar më mirë se si e rregullon ligji në vendin tonë trashëgiminë. Në Shqipëri legjislacioni ka përcaktuar se kush është trashëgimtar dhe si ndahet prona. Trashëgimia mund të ndodhë në dy mënyra. Pra, vjen në dy mënyra, në trashëgimi ligjore dhe trashëgimi me testament. Në trashëgimin testamentare, trashëgimia ligjore vjen atëherë kur ne nuk kemi trashëgimi testamentare. Çfarë do të thotë trashëgimi ligjore dhe çfarë është trashëgimia testamentare? Ju shpjegoj me dy fjalë për të kuptuar më mirë atë që duhet të themi dhe për të kuptuar më mirë thelbin e diskutimit tonë në këtë temë sot. Trashëgimia është kalimi i pasurisë të personit që ndron jetë trashëgimtarëve të tij. Ajo ndahet në trashëgimtar me ligj dhe trashëgimtar me testament. Trashëgimi me ligj zbatohet, siç e tham, atëherë kur nuk është kryer një testament nga personi i cili ka ndëruar jetë. E drejta për të kërkuar trashëgimin lind kur trashëgimlënësi vdes, ose kur është shpallur i vdekur me një vendim të gjykatës përkatëse me formë vendim të formës prerë. E drejta për të kërkuar trashëgimin lind në vendin ku ka trashëgimlënësi ka pasur banimin e fundit. Nëse ka pasur në Tiranë, e drejta për të kërkuar trashëgimin lind në Tiranë. Nëse ka pasur në Shkodër, e drejta për të kërkuar trashëgimin lind në Shkodër. Nëse vend banimi i fundit i trashëgimlënësit nuk dihet, atëherë trashëgimia mund të kërkohet ose të hapet në vendin ku ndodhet e gjithë prona e trashëgimlënësit, ose së pakut pjesa më e madhe e pronave të trashëgimlënësit, pra personit që ka ndëruar jetë, që quhet ose quhet trashëgimlënësi.
kush ka zotësi për të trashëguar, pasi jo çdo person ka zotësi për të trashëguar pronat ose çdo pasuri tjetër që trashëgim lën. Zotësia për të trashëguar, zotësi për të trashëguar ka personi që në kohën kur i ka lindur e drejta për të trashëguar, trashëgimlënsi ka vdekur ose është shpallur i vdekur, është i gjallë ose është zënë para vdekjes së trashëgimlënsit dhe është lindur i gjallë. Kërkoj ndjes. Prezumohet se ka qenë zënë në kohën që i ka lindur e drejta për trashëgim, ai person që ka lindur brenda 300 ditëve nga vdekja e trashëgimlënsit. Mos duhet harruar, këtu s'duhet harruar një diçka që është shumë thelbësore. Së pari po ju them se çështja testamenti është një veprim juridik i cili mund të rregullojë her pas here të gjithë pjesën më pas vdekjes së trashëgimlënsit. Nëse kemi një testament i cili mund të jetë bërë për të gjithë pronat ose për një pjesë të pronave, atëherë besoj se shumë konflikte për sa i përket trashëgimisë ligjore do të evitoheshin, problemet që lindin midis vëllezërve, motrave ose familjarë të ndryshëm, që për mendimin tim realizimi i një testamenti përpara sa është gjallë personi do të ishte një mekanizëm që do të rregullonte shumë konflikte. Njëherëzi, çështje ligjore dhe emocionale, trashëgimia është shpesh burimi i ndarjeve të thellave mes vëllezërve, motrave, kushërinj, madje edhe prindërve me fëmijët. Një problem që nuk prek vetëm letrat dhe gjyqjet, por dhe marrëdhëniet familjare tek ne, pra siç e tham, po zhvillohet ky fenomen, është gjithmonë në rritje ky fenomen dhe me pasoja mëdha konfliktuale. Ka shumë arsye pse familjet ndahen kur vjen puna tek prona. Pra, jemi bukur e mirë, familjar, shkojmë mirë, jetojmë bashkë, kur vjen puna tek prona, shumë familje kanë mësuar krisje, kanë mësuar konflikte dhe sot ose më tej për shumë vite me radhë këto nuk flasin me njëri tjetrin ose mbajnë më rira ose edhe më keq. Vjen një moment kur një fëmijë ka investuar më shumë në një shtëpi dhe kërkon kompensim, pra kërkon më shumë se tjerët. Njëri ka jetuar jashtë shtetit dhe kur vjen nuk pranohet si i barabartë mes trashëgimtarëve. Trashëgimtarët nuk bien dakord për ndarjen apo vlerën e pronës, kur gjithmonë është rritur lakmia, pra kur rritet lakmia, babëzia për pronën, dhe kjo është një formë grabitës së pronave, ndodhin këto fenomene që të gjitha të trashëgimtarët të ndryshëm individ, se jo të gjithë, kërkojnë që ndarja të jetë jo e barabartë. Po të ju sjell tash disa shembuj, që të kuptoni ndoshta më mirë se ç'a ndodh në jetën reale dhe personat, ftoj gjithashtu dhe persona që kanë histori të ngjashme të na shkruajnë në numrin tonë të telefonit dhe ne ti shohim dhe t'i japim më të utje një ide, një këshill, nëse i nevojitet, dhe pse jo të bëjmë edhe një bashkëbisedim me të gjithë bashkë me personat që kanë shumë probleme, sepse pikërisht ky është qëllimi i këtij emisioni, që të bëjmë një bashkëbisedim duke ju dhënë kontributin tonë në mendime, këshilla, por dhe përfaqësime ose çfarë do lloj gjë tjetër që do ju nevojitet nga ne. Marrim shembullin e një vajze ose gruaje 38 vjeçare, babai i saj kishte lënë një shtëpi në Tiranë dhe një copë tokë në Durrës. Nuk kishte lënë testament. Kur vdiq, 4 fëmijët nuk u morën dot vesh me njëri tjetrin për ta ndarë në mënyrë paqësore, domethënë këtë pronën e të ndjerit. Njëri kërkoi gjithçka sepse pretendonte se kishte ndëntur me babain. Personat të tjerë kërkuan përsëri më shumë sepse kishin kontribuar me pretekst se kishin kontribuar më shumë në gjatë jetës së për babain. Dhe kështu konflikti agravoi,
shkoj dyerve të gjykatave duke e përçarë dhe duke i bërë familjarët të mos flasin më me njëri tjetrin ose të mbajnë më rira me njëri tjetrin. Por si kjo histori në fakt në vendin ton tashmë për të ardhur të keq janë me qindra histori të ngjashme. Trashëgimia shpeshherë kthehet në ose pretendimet për trashëgimi kthehen në gjyqe që zgjasin me vite pafund dhe kur prona më në fund ndahen, lidhjet familjare janë shkatruar për të ardhur vërtet keq që kemi ardhur ose bijem në këtë nivel. Një histori tjetër që doja t'ju sjellja në vëmendje është historia e dy motrave dhe një vëlla. Motra më e madhe jetonte me prindin për hir të vërtetës dhe kujdesej për ta për çdo nevojë që kishin prindrit, duke i shërbyer atyre çdo ditë. Pra. Prindit ishin sigurisht moshuar. Kur ata vdiqën, vllai që jetonte jashtë shtetit, nuk jetonte pranë me prindit, kërkoi të merrte gjysmën e pasurisë. Ai argumentoi se donte gjysmën e pasurisë pikërisht sepse ky kishte kontribuar në para duke ndihmuar prindit her pas here kur jetonte dhe punonte jashtë shtetit. Motra që i kishte shërbyer prindërit sigurisht u ndjeje fyer kur dëgjoi babzinë ose lakminë e vllait dhe që kërkonte që trashëgimin ta ndante në mënyrë pra jo të drejtë. Ky konflikt përfundoi dyerve të gjykatave siç ndodh rëndom zakonisht, edhe pse u mor një vendim gjykate, marrëdhëniet gjykata pra i vendosë se si do të ndahet trashëgimia ligjore, se është përcaktuar në ligj, por marrëdhëniet midis vëllezërve, midis familjarëve, vëllezër motra ishin tashmë të prishura përjetësisht. Mungesa pra ju solla disa dy shembuj që t'ju tregoj të gjithë atyre që na ndjekin se mungesa dhe që do na ndjekin. Që mungesa e testamentit është nga shkaqet kryesore që çon në këto konflikte. Ligji shqiptar e përcakton se si ndahet pasuria. Por kur nuk ka një testament të qartë, çdo trashëgimtar mund të ndjej ose mund të bëhet lakmitar ose mund të ndjej që ka të drejta më të mëdha se sa trashëgimtarët, të drejta më shumë, më të mëdha se trashëgimtarët e tjerë. Kjo ndihmon sigurisht në krijimin e tensioneve dhe mund të çojë dyert të gjykatave siç ndodh ose siç kishte ndodhur në rastet që u tregova më sipër, siç rëndon çdo ditë në dyert të gjykatave. Nëse një person vdes dhe nuk ka lënë testament, ligji e ndan pasurinë në mënyrë krejtësisht të barabartë mes trashëgimtarëve të ligjshëm. Por kjo shpesh nuk është ajo që duan gjithë. Shpesh kemi pretendime të trashëgimtarë dhe arrin të agravohen gjithmonë konfliktet. Për këtë arsye, unë mendoj personalisht që prindrit duhet të flasin me fëmijët, të kuptojnë qëllimet, dëshirat, të kuptojnë kontributet e tyre për të vendosur më pas qartazi se si do ta ndajnë pasurinë që mos lënë konflikte më pas. Kur pasuria ndahet, por jo dashuria, atëherë ndodhin gjëra të dhimbshme pra. Një vlla mund të mos i flas motrës për gjithë jetën ose për vite me radhë. Një nip mund të krijojë një konflikt me xhaxhain ose me dajen. Kemi dasma, kemi sebepe, të cilët mungon një vlla, mungon një motër, kemi vdekje, mungojnë pra të afërm, familjar, vetëm për shkak të konflikteve që kanë përjetuar pikërisht nga prona. Ka familje në fakt që kanë jetuar gjithë jetën bashkë, por kur vjen momenti që do ndajnë ose që do gëzojnë pasurinë të fituar nga trashëgimlënësi që kanë ndruar jetë, ato ndahen përjetësisht. Në përfundim është i qartë se trashëgimia është një çështje delikate dhe që duhet të trajtohet pra me shumë kujdes. Instituti i trashëgimisë vepron i kemi rregulluar ligjet. Në fakt ligji jon e ka rregulluar më së miri trashëgiminë ligjore.
Dhe për hir të vërtetës nuk duhet të ketë, nuk duhet të kishte dhe nuk duhet të ketë probleme. Por, siç thamë, lakmia, dëshira për të grabitur pronën, dëshira për të marrë sa më shumë, dëshira për të marrë atë që nuk të takon, të çon deri në kufit ekstrem sa të prishet pra çdo ekuilibër, qoftë dhe familjar, me vëllezërit, motrat, apo qoftë nënën ose fëmijën. Legislacioni jonë e ka përcaktuar kush hyn në trashëgim kur vdes personi, hyn në radhë të parë fëmijët, bashkëshorti ose bashkëshortja, më pas hyn nëna, babai, më pas hyn motra dhe vëllezër, e kështu me radhë vazhdon nipër e me radhë sipas radhës që ka përcaktuar trashëgimia, deri sa vjen në radhën e fundit kur nuk ka trashëgimtar, hyn shteti që trashëgon pronat e dikujt që ndron jetë. Për të shmangur pra konflikte të tilla, ne do t'ju rekomandojmë disa hapa që janë të rëndësishme që mund të ndreqin ose mund të mos lënin konflikte më pas, sepse një person ndron jetë i shkreti, por ai lën pas konflikte midis fëmijëve ose midis familjarëve të tij. Është pra, lini një testament. Bëjeni atë sa jeni gjallë, sepse testamenti bëhet kur je gjallë. Bëni këtë veprim juridik që të shpëtoni konfliktet, që të ruani familjen nga konfliktet e mundshme që mund të zgjasin tërë jetën. Flisni me fëmijët tuaj. Flisni për pritshmërinë që ato kanë për pasurinë tuaj. Flisni vazhdimisht. Mësojeni pritshmëritë e fëmijëve që kanë lidhur me pronën. Dhe kështu do të jeni të qartë në ato në veprimet të jetës që do të kryeni. Mos lejoni që pasuria të ndajë familjen tuaj. Kjo mund të jetë pasoja më e rëndë dhe pasoja më e madhe në të ardhmen. Në episodin për sa i përket temës së sotme, do të thoja që këto ishin disa këshilla ose ishin disa shembuj që unë ju sjella lidhur me trashëgiminë, me problemet ose trashëgimia ligjore, me konfliktet, si duhet t'i minimizojnë ose t'i shmangin problemet, ose si duhet t'i shmangin problemet që lindin nga këto, që janë të mundshme, pra të lindin nga këto veprime. Në episodin e radhës, është episodi i dytë, siç e tham që zëri i pronës do të ketë disa episode. Ky ishte episodi i dytë i temës tonë që kemi zgjedhur për ju, për trajtuar pra për ju. Zëri i pronës do të trajtojmë në emisionin e ardhshëm, tokat e humbura në labirintin e legalizimit. Kur do t'ju sjellim shembuj të ndryshëm konkret nga jeta e përditshme, shembuj konkret që ndodhin në dyerve të gjykatave, që janë real, që ndodhin individë, pra që përjetojnë individë të ndryshëm. Mos nguroni të na shkruani historitë tuaja, mos nguroni të na shkruani për të kërkuar këshilla dhe mendimet tona, çfarëdo lloj pyetje që keni, ne do t'i trajtojmë ato me kujdes dhe do t'ju përgjigjemi në kohën e duhur, në momentin e duhur. Ju falenderoj për këtë që na ndoqët për këtë episod dhe tani do të flasim pak për divorc. Tema jonë e dytë, siç e dinë ato që na kanë ndjekur, dhe siç mund ta mësojnë ato që do na ndjekin, përveç pronës, grabitjes pronave ose problematika që ka prona, pronësia në vendin tonë, janë dhe divorcet, është tjetër temë delikate, e cila ka prekur shumë individ në vendin tonë për hir të vërtetës, po ka shkaktuar dhe shkakton shumë dhimbje, sidomos tek fëmijët. Por sot do të flasim për diçka krejt veçantë dhe besoj se është tema më e bukur që kemi prekur, ose më edhe e bukur edhe e dhimbshme në fakt, që do të prekim për sa i përket divorceve. Do të flasim për ndarjen e pronës pas divorcit. Pra është një problem tjetër që shpeshherë merr dhe kjo për masat e një grabitje, se ashtu siç ndodhte rëndom në ndarjen e pronës me trashëgimi, ndodh dhe në ndarjen e pronës pas ose post divorcit. Do të flasim sot
për ato gra që pas shumë vitesh martesë dalin nga dera ose nga jetesa bashkëshortore, ku kanë hyrë me ëndra, ku kanë hyrë me aspirata, ku kanë hyrë të jetojnë atë pjesën bashkëshortore, familjare, dalin duar bosh pra. Pa një shtëpi, pa kursime, shpesh dalin në fakt edhe pa emrin e tyre, pa asnjë dokument sepse ndryshojnë çdo dokumentacion. E vetmja gjë që mbartin me vete është dhimbja dhe një copë guximi nëse mundet ta rifitojnë për të filluar një jetë nga e para. Sot në episodin e radhës lidhur me këtë tematikë, do të prekim pra pak problemet se si ndahet ose si duhet të ndahet prona pas divorcit. Çfarë masash do të marrin gratë për të mos dalë duar bosh, ose për të mos dalë pa pronë, ose për të mos lejuar që bashkëshorti tjetër t'ja grabisi pronën. Pra. Do japim disa këshilla për gjithë ato nëna dhe gra, të cilat gjenden në presionin psikologjik të ish bashkëshortëve. Ndjes, të cilat provojnë dhe tentojnë bashkëshortët, pra që provojnë dhe tentojnë çdo makinacion për mos e ndarë pasurinë midis bashkëshortëve, për t'i nxjerrë këto nëna e gra pa asgjë nga e gjithë vitet e sakrificës të jetesës bashkëshortore, të jetesës së përbashkët. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë mënyrën se si duhet sillemi gjatë martesës për sa i përket regjimit pasuror ose pasurisë përbashkët. Pra është një moment shumë delikat i cili mund të bëhet shkak për të grabitjen e pronës, ose mund të bëhet shkak për abuzimin e pronës, do bëhet shkak për konflikte të tjera post divorcit. Do të them si duhet vepruar dhe si duhet ta mbroni pronën në të ardhmen për të mos pasur ose për t'i paraprirë problemeve të tilla. Prona, kujt i mbetet pra prona që është pronë e regjistruar në emrin e njërit bashkëshort. Për një arsye ose një tjetër mund të qëllojë, mund të rastisë që një pronë që i përket një familje mund të regjistrohet në emër të njërit bashkëshort. Por ligji jon për hir të vërtetës e ka rregulluar më së miri se si ndahet prona pas divorcit. Pra si duhet ndahet, kujt i takon prona dhe mënyrën se si duhet të ndahet. Neni 74 i kodit familjes përcakton përbërjen e bashkësisë. Bashkësia përbohet nga prona të fituara ose të vëna bashkërisht ose qoftë edhe nga njëri individ apo nga tjetri gjatë martesës dhe detyrimisht pas divorcit, kur ndahet pasuria, atëherë ligji përcakton se kjo pasuri ndahet në mënyrë të barabartë midis të dy bashkëshortëve. Por shpesh ndodh që njëri bashkëshort, i cili mendon që ka kontribuar më shumë, por nuk është në fakt kështu, sepse aq kohë sa janë në martesë, janë në një regjim të përbashkët pasuror dhe pasuria i përket ose duhet të ndahet në mënyrë të barabartë midis të dy bashkëshortëve, pra me të dy bashkëshortët. Shpeshherë për të shmangur këto bashkëshortë në fakt më shumë, sepse bashkëshortë rrallë ka ndodhur dy gjykata që rrallë kemi dëgjuar shembull që bashkëshortet kërkojnë të manipulojnë pasurinë për të përfituar vetëm vetë. Në përgjithësi bashkëshortët gjatë martesës kërkojnë të vendosin pronën në emra të ndryshëm ose vetëm me emrin e tyre me qëllim që të pronë mos e rrezikojnë ta ndajnë sipas atyre, mos e rrezikojnë se s'është rrezik, mos rrezikojnë ta ndajnë pra pas martesës ose në rast të një divorci të mundshëm. Kjo është një gabim dhe unë do të këshilloja të gjitha gratë e martuara të bëjnë kujdes, mos lejojnë që një pasuri të tjetërsohet me një pretekst ose me një pretekst tjetër në emër të dikujt tjetër ose qoftë në emër të njërit bashkëshort, se pastaj detyrimisht është shumë e mundshme që të krijohet një konflikt dhe të përfundojnë dyerve të gjykatave që do të kalojnë vite nuk do ta zgjidhin. Pavarësisht pra se kush ka kontribuar më shumë ose kush e ka pronë në emër, kjo pronë ndahet gjithmonë midis dy
dy bashkëshortë. Duhet gjithashtu të keni kujdes që gjatë gjithë kohës të mbani të informuar në vetën tyre se të keni një informacion lidhur me pronat bashkëtorë. Prona bashkëtorë i përket regjimit pasuror të përbashkët. Mos e harroni, i përket regjimit pasuror të përbashkët. Çdo pasuri e çdo lloji, pasuri e luajshme, e paluajshme, që është fituar gjatë martesës, duhet t'i nështrohet pjesëtimit të pasurisë në mënyrë të barabartë midis dy bashkëshortëve. Pasuria ka disa pasuri për t'ju informuar, ka disa pasuri që nuk mund të ndahen. Janë pasuri vetjake, janë kur një bashkëshort pra ka mjetet e tij profesionale, një laborator ose diçka tjetër, kjo pasuri nuk mund të ndahet. Pasuria që vjen me dhurim ose me trashëgim, siç e thamë edhe i kemi alternuar, i kemi ndërthurur të dy temat sot, që vjen te bashkëshorti ose bashkëshortja e ka fituar me trashëgim nga familjarët të saj, kjo trashëgimi nuk i nështrohet pjesëtimit pasuror të bashkët, gjithashtu dhe frutet ose të ardhurat që mund të vinë nga këto pasuri, nuk i nështrohen në regjimin pjesëtimit pasuror të bashkët. Po janë disa pasuri që i përkasin individit, pra nuk kurse çdo pasuri tjetër e vën gjatë martesës, pra mos e harroni, është detyrimisht pas ligjit nështrohet pjesëtimi pasuror të përbashkët. Mos hiqni dorë nga presionet, mos hiqni dorë nga që e shikoni të pamundur për shkak të një problemi ose një problem tjetër, që mos kërkoni pasurinë tuaj ose mos kërkoni pjesën që juve ju takon. Do t'ju flas edhe dy fjalë për banesën familjare, sepse kemi shumë shpesh raste që gruaja del nga pas divorcit, bashkëshortët ndoshta profitojnë nga që e kanë banesën në emër të tyre, ose ndoshta i ka ardhur me trashëgim, ose ndoshta nga një formë tjetër që nuk mund të pjestohet dhe profitojnë dhe duan që mos i lënë nënat ose dhe fëmijët e tyre. Ka ndodhur shpesh që ka përzon edhe me fëmijë bashkëshorti që ka marrë divorc nga banesa familjare bashkëshortore. Po përpiqem t'ju jap një informacion shkurtimisht edhe për sa i përket pra banesës që jetojnë të dy palët. Në rast se banesa është pasuri e fituar gjatë martesës, zakonisht lihet bashkëshortit që janë besuar fëmijët për rritje dhe edukim, pasi presupozohet se ky bashkëshort ka më shumë nevojë për këtë banesë. Në rastet kur ish bashkëshortët nuk kanë fëmijë, kjo pasuri i nështrohet pjesëtimit, por më i favorizuar është bashkëshorti që ka më shumë nevojë ose ka kushte më të pafavorshme për të përballuar jetën në vazhdimsi. Nëse nuk gjendet një zgjidhje e përbashkët, prona i nështrohet sigurisht ankramit dhe pjesëtimit pasuror të përbashkët. E drejta e përdorimit të banesës. Edhe kjo në fakt është një temë që ka prekur ose prek shpesh familjar që kanë ardhur nëna, sidomos që kanë ardhur pas divorcit. E drejta e përdorimit banesës, në rast se banesa familjare është në pronësi të njërit ish bashkëshort dhe bashkëshorti tjetër nuk ka në pronësi banesë tjetër të përshtatshme në vendbanimin e tyre, gjykata mund të lejojë përdorimin nga ish bashkëshorti jo pronar i banesës. Pra gjykata me vendim ju theksoj që mund të lejojë përdorimin e kësaj banese nga bashkëshorti jo pronar. Kjo ndodh sigurisht edhe në disa raste të veçanta, jo gjithmonë. Për shembull ndodh kur fëmijët janë lënë për rritje dhe edukim bashkëshortit ose bashkëshortës jo pronar. Kur ish bashkëshorti jo pronar ka instaluar në banesën e ish bashkëshortit pronar një kabinet profesional me vlerë të madhe dhe ka dhe disa raste të tjera që ligji i përcakton kur lejohet ose kur nuk lejohet përdorimi i banesës përbashkët nga bashkëshorti jo pronar. Të nderuar dëgjues, ju që na ndiqni dhe ju që do na ndiqni pas, thelbi i gjithë këtij diskutimi që në fakt kishte qëllim
hyrës temën qëllim, pra temën se si gjendet një mënyrë tjetër, ose si ndodhin mënyra nga më të çuditshme dhe nga më të ndryshme për të grabitur pronën ose për të përfituar sa më shumë pa të drejtë pra prona që nuk na përkasin. Gratë që lindin, që dalin gratë që dalin pa asgjë, kur janë bërë nëna, pa asgjë nga martesa, në fakt nuk është një mit, po janë reale që ndodhin, janë fenomene ose reale që ndodhin çdo ditë në vendin tonë për një vërtetë bashkëpunëtare. Po ju sjell dy shembuj shkurtimisht për t'ju ilustruar ose për të treguar më mirë atë çfarë thash. Një çift nga Tirana që pas 15 vitesh martesë ndahen, burri kishte regjistruar të gjithë pasurinë në emër të tij. Gruaja qëndroi me fëmijët në banesë, por përfundoi jashtë pasi nuk kishte asnjë dokument ligjor që ta mbronte. Pra çka ka ndodhur? Gruaja ka lejuar ose me neglizhencën, sigurisht fatkeqëse, kur jemi një familje nuk mund të mendojmë që diçka e keqe ose diçka me hile do na ndodh, kishte lejuar për që burri të bënte veprimet e tij si i kishte menduar ai lidhur me pronën e përbashkët. Dhe kur u divorcuan, mësoi që nuk i përkiste dhe nuk i kishte emrin në asnjë dokument lidhur me pronën. Pas divorcit, edhe pse ishte me fëmijë, kjo ngeli në mes të 4 rrugëve pa asnjë pronë, pa asnjë letër, pa asnjë dokument. Do t'ju tregoj tjetër për një rast në Elbasan, kur gruaja kërkoi ndarjen e pasurisë, por në fund për shkak pasi që thash të frikës, të presionit nga bashkëshorti, të pamundësisë për të përballuar ndoshta proceset gjyqësore ose një avokat, ajo u hoqi dorë nga kërkimi i pasurisë dhe si përfundim edhe kjo doli pa asgjë. Pra gra që dalin pa asgjë nga martesa nuk është një mit, po është një realitet. Ndaj do t'ju këshilloja për të mos u zgjatur, do t'ju këshilloja që të keni shumë kujdes se si e trajtoni pasurinë e përbashkët. Dhe mos harroni që çdo pasuri, e theksoj edhe një herë, çdo pasuri e vënë gjatë martesës është një pasuri që ndahet ose testohet midis dy bashkëshorte pa asnjë koment tjetër. Do ta mbyllim këtu edhe për sot edhe temën e divorcit. Do t'ju ftoja edhe një herë të na bëni subscribe në kanalin tonë dhe mos nguroni të na shkruani ose të na pyesni për çfarë do lloj problemi. Mos nguroni gjithashtu, ju ftoj, mos nguroni të ndani historitë të ngjashme, historitë të dëgjuara, mos nguroni të ndani me ne pra historitë të tilla për të bërë më tutje një bashkëbisedim me gjithë personat që kanë këto problematika. Shpresoj të vim sadopak në natën e mirë nga unë avokat Ertan Gjuzi.